në qytetin e Durrësit popullohet në disa rrugë që shkaktojnë shpesh pengime dhe bllokime të qarkullimit. Disi zakonisht punimet në Durrës fillojnë në prag sezonit turistik dhe s'dihet afati se kur përfundojnë ata, pasi shkelen dhe këto krijojnë një prishje strukturave në zona të ndryshme që ndikojnë një përmirë në pikun në këtij sezoni, kur rrugët bllokohen nga fluksi i madh i automjeteve. Në këtë qytet me mbipopullim njerëzor në verë dhe makinat e shumta, rrugët bëhen një torturë vërtet, pasi shofer dhe pasagjer mbeten të bllokuar me orë në to. Ky shqetësim është i shtrirë nga Durrësi në fushëkruj, vend ku banorët ndjehen të asfiksuar nga pluhuri i madh dhe mingërkesa që shkaktohet në rrugët e qytetit, edhe nga kalimi i kamionëve të rënd, të cilët ju kanë vështirësuar jetesën dhe kanë rritur rrezikun për jetën e banorëve. Trafiku është skandaloz për makinat trailer që kalojnë mes qytetit. Pluri këtu është skandaloz, me bomë pa natën, se unë kam i punë natën, këtu skandalizohet krejt. Këtu nuk duhet jetohet njëri, jetohet njëri. Ma skaloje kamioni makë dhe së lartë nam, da këtu ka plaka, ka sora, ka sakate. Edhe ne që jene qikër shtu, po e kena me fritë me galu. Se ka shumë, edhe puna vetë ure, vetë e këtë gjanë, ka këtë një vetë ju, madrë si shumë gjesë. I farë rrugë e kanë bërë ne, dhe zhëmë sa të presje ne. Kralat nuk duhet të kalin mes të qytetit. Pa diskutoshe se përbire është bërë dhe unë azane e madhanë që duhet të higin a ne. Mi autobus të Tiranës dhe të rejë që du. Ku të rejë autobus të Tiranës? A shkoj të analuaj këse me të jo. Pa të një vend këto, 3-4 veturat më stalin, të analuaj autobus të Tiranës e zbresin. Kralat pa prej për 200 metra rrugë e kalinon ke më në një luzit me shkua në i rrëth, o naza o bon. Të shtiu bon noza, e ka lënë pa derë, i thoni fjale. Ka bon shpinë, e ka lënë pa derë. Këto shqetësime kanë qenë dhe mbetën të përvitshme. Dhe në asnjë rast shqetësimet e shprehura publikisht nga banorët nuk janë marrë parasysh.